Meta përgatit valjen e partë të pushimeve nga puna në historin e saj, mira të pushuar në një avë. Wall Street Journal raporton se kompania synon të reduktoj kostot me 10% për shkak të krizës ekonomike dhe pasojat e investimeve në metaversë. Mark Zuckerberg vion të këmgull në strategjine për qëndruar tek metaversi, por bastin bi realitetin virtual mund të këthejt shumë shpet në një val pushimesh nga puna për her të par në 18 vjetë historit të asaj që sot quatë meta pas pushimit nga puna të gjysmës së të punësuarve të Twitter, mund të jetë rradha e shoqërisë së Facebook, kompania e rradhës teknologjike që përzë mjera punonjës. Si pas burimeve të Wall Street Journal, pushimet nga puna do të konfirmohen më nëndë nëntor dhe do të përfshien mira persona, edhe pse një numër më i ullet në krasime personat e pushuar nga puna nga mask në Twitter, mund të jetë gjithesi numëri më i madhi personave të dëbuar nga një kompanje e madhe teknologjike në një vit, ku është registruar një të kurje sektorit. Në muaj shtator të këti viti, kompanje deklaron të se kishte 87.000 të punësuar dhe si pas medjave amerikane, që atëherë mendoj për një reduktim të shpenzimeve për 10% në për nërmjet pushimeve nga puna, në mbledhin e fundit të tremujorit, Zuckerberg theksoj se meta po përshëndrojt në disa zona që ka potencial të lartë zhvillimi. Kjo deklaratu interpretua se një tërgu se meta nuk planifikon të bëjhapa prapa në investimit e saj në projektet lidhur me metaversin. Njësoj si kompanitë të tjera të mëdha teknologjike, Meta ka punësuar shumë persona brenda një kohë të shkurëtër pas përfundimit të pandemisë COVID-19. Në vitin 2020-2021 u punësuan 27.000 persona, ndërsa në nëndë muajt e partë të këti viti u punësuan edhe 15.000 të tjerë. Ndërko pas i pushoj nga puna po thuaj se gjysmën e personelit, Twitter aktualisht po kontakton me djetra persona që unë punën e tyre duke ju kërkuar të rikëthehen. Lajme shraportuar nga Bloomberg. Disa për tyre janë pushuar nga puna gabimisht, të tjerë janë larguar nga vendi punës para se drejtuesit të kuptonin se puna dhe eksperienca tyre mund të ishin të domosdoshme për të ndërtuar funksionit e reja të rjetit social të kërkuara nga pronari e ri Elon Musk.